Por gjitësin për flisni? Jo, nuk di me fol, ma me jemi pa shkoll. Pa video në gjitësit? Jo, më për zotë, qa është? Video në gjitësit, se ke parë? Jo, jo, nuk e kam parë. Kretari bashkisë Kuksit, kjo është kretari bashkisë Kuksit në një performancë gjatë ushtrimit dhe tyres ti, dinjitoze. Mirë dupët. Mirë. Të e mba gjatë, he? Po, gjatë pare. E mba do t'i kajsa kjo? Jo, nuk e mba e do t'jo. S'ke takat? Jo, nuk kap takat. E po ty, e ke pa videon? E kam pa, vlo. Si të duke, vlo? E majt i mirë, e majt i gjatë? Mirë, mirë. Këtë me pas zili dhe ne quen dhe rio. E, kam pasat mirë sa dha. Pra ndaj qeke që kështu s'pas ka dal gjumë i mirë në duke. E qove do t'videon dherë në fundë? Pa jo. Ko qove dherë në fundë? Se bashë do të? Nuk kam hem pun këta gjanat, shëm tëllëta. Jo, po si kërëtarë bashkije, si duket për shumë, si gjestë, ha? Pa te i bëjnë këta budalishet. Ata se janë dëtyrë, se nda shkajt e shkojmë të mëmë këshëm. E mbajt i gjatë si me ndonë për moshën që ka? Ku ti, unë nërdi se më shkëm qenë në mbajt i gjatë dhe mbajt i shkuar. Po nëse, pëse do të shkarkojnë se shkarkun të? E hoqë nga kërëtarë bashkisë, e hoqë nga posti. Pëse do të shkarkojnë? A ka arsye që do të shkarkojnë? Pasi të mash njerës pislishen në dëtyrë. A mbajsh, të drillën gjunjët? Si mbajsh, në drillën. Të drillën gjunjët. Në dhejmë. Si ka mundësi që sa fetë gjizit për shimu, edhe pse ishë duke kryer një akt heroik në këmbë është, ka një këtu edhe vazhdonë kërcen. Po shumë mirë bënë. Le të bënë qesh njerës që qeme ta? E zjati e mbajti shumë të si? Uj, pasare. La doreqin aji. Jo, a i dha tërheqen, to se parnuan tërheqen, e shkarkuan. E shkarkuan, e? Si të duga, jo? Dhe? Si e komentoni? Po që si e madhe. E pa do të videon dhe në fund, ju? Jo, nuk e pa. Vetëm përvin. S'kishtë nuk ishtë. E mbajt i gjatë, si të duke performanse? Nuk u janë gjera të mjera ato punë, Gjani Vlajtë. Ti një vedim, d'akord, po ju a ju moshe ti. Vesh për këte, jo, për qeshe moshe, thua di. Përse, e keni me moshe, për qeshe në dere. Po me moshe, po si. Ty të falet, pa e, ati, ajo është ndaluare. Ajo është ndaluare. Po mi, pëse e shkarkuam këta? Po si dënim ati a dhanë, bre. Qa të te mune? Këta vete kanë thënë vetën për para. Edhe i për para e kishës. I ka për para. Që problemi kamë se vete kanë thënë vetën për para, kur mbrapa. Për para ishte dhe. Cuna, e patët e gjitësit e? Si? E të gjitësit e patët? Pa. Vidion? Pa. Si e komendon? Mirë. Pasu që nuk që problemi ka? Ja. Ska në problem? Katë, budalik. E? Budalik. Kush? Aja. Ato që e filmun? Pa. Apo ato që a i që bëjë? A i që bëjë ata. Pse për të bëjë? Buda. Që ti zdo e bëjë ti? Ja. Pse? Se bëjë. Pse se bëjë? Skam qef. Skit. Skam qef. Ah, ske qef. Tani kush ka më shumë faj, ajo që e ka filmuar, po kjo që bërë këtë? Kjo që bërë këtë. Êshtë turpshme? Pa. Po ta bëndë diku tjetër për shumë? Prave turpshme. Prave Pa. Pas a mërzita e video me gjitësin duke? Shumë. Ha? Që e ke prej fare. E keni parë atë video me gjitësin? Ja, se kom pa. Se kom pa. Ja, se kom pa. Shpire, e patë e video në gjitësi në? Po, i kështë shtapë plasi kari për ata për i këtë ashe. E patë video në? E qëva të dhe në? Ore, s'po në arruat kari për gjitësi në, për pithin e rove të gjitësit për i këtë ashe. A është e ullet e që bëja për ja? Po, i kështë të qjetë në bjutë gjitësi dhe kushdo për